Ministra Dëngjallia kemi udhëtuar sot drejt fshatit Zvërnec, një fshat shumë i njohur për shkak të manastirit të famshëm që gjendet këtu, të fjetës Shënmërisë. Por e të fshatit vet, jemi këtu në qendër të fshatit Zvërnec, e këtu gjendet një kishë mjaft e bukur, kisha Burimi i të Dhënës, një kishë e rindërtuar pikërisht nga kryepiskopi Anastas përpara disa vitesh, pra më njëherë mbasi feja u la sërish të lirë. Në fakt kemi zhvillime të reja këtu në enoritë e qytetit të Vlorës. Jemi pranë sot me klerikun përgjegjës, që ka përgjegjësinë tashmë edhe të Zvërnecit, po edhe të Nartës, me atë Kostandin Priftin. Atë Kostandini, faleminderit shumë që na mirëpritët në këtë vend të mrekullueshëm. Miserët në fshatin e bukur të Zvërnecit. Unë në fakt kemi ndënjur prej gati një dekade, 10 vite kemi shërbyer me kampet e kishës ortodokse, por nuk e dija se në ky fshat, pra nuk shardur asnjëherë e parë që vi këtu. Shikoj jo vetëm kishën e Burimit të Dhënës, por edhe kishën e Shënë Athanasit. Në fakt, ju mbuloni enorin kryesore në qytetin e Vlorës, që është kisha e Shënë Theodorëve. Tani si mbuloni këto, kur e dëgjova atë Kostandin, i thash pak ngarkeska, papu atje, po tani merë për sipër edhe këtë barë kaq të madhe. Si e përballoni atë Kostandin? Po unë këtë enori e mora me dëshirën time dhe pastaj patjetër me bekimin e mitropolitit ton të dashur, im Zot Ignatit, edhe këtu ndihem shumë mirë. Është një enori me besimtar të krishterë që e njohin besimin dhe e frekuentojnë kishën. Edhe në këtë kishë, neve që kemi ditën e fesës në cilë bëjmë panajirin e saj, ditën e Burimit të Dhënës, që është premten pas Pashkës, por dua të them që kjo enori me këta besimtar të krishterë komunikojmë shumë mirë. U shikojmë pjesën e ungjillit ku thot Zoti Bariu i dhënëve njihet prej dhënëve edhe i njeh dhënët. Dhe Bariu ecën para dhe dhënët i shkojnë pas. Edhe unë mendoj që kjo është detyre e çdo kleriku, të njohin grigjen e tij, të njohin besimtarët e tij. E duke njohur besimtarët, pa tjetër që besimtarët janë në kishë. Sepse thonë që shiko se nuk vinë në kishë, po ti nuk e nje enorin, nuk nje familjet, nuk nje besimtarët. Si mund të vinë në kishë kur prifti nuk e nje? Pra, duhet të njohim. E duke njohur ata, edhe duhet të ftojmë në kishë. Neve këtu kishim disa gra që ishin të papagzuara, edhe në një ditë të bekuar me bekimin e mitropolitit dhe të gjitha gratë e papagzuara i pagzuam në një ditë tu dhe ishe kemi gjithë fshatin të pagzuar. Edhe kjo është një mrekulli. Por unë duhet thoja këta njerëz të mrekullueshëm e kuptojnë që kisha është shtëpia e Zotit, po është shtëpia jonë. Dhe për këtë ne të krishterët krenohemi, ashtu si kërkojmë të ruajmë, të mbajmë pastër, të mirëmbajmë shtëpinë tonë, duhet edhe shtëpinë e Zotit ta mirëmbajmë. Dhe këtu unë kam bërë shumë gjëra me këta besimtarë, sa herë që u them grave që kisha ka nevojë për këtë gjë. Shkojnë gratë në për shtëpi, mbledhin legë dhe mi sjellin. Jo vetëm këtu kontribut kanë edhe besimtarët e Vlorës. Fillimisht kur erdha këtu më bënte përshtypje kjo pjesa që shikoni këtu dhe deri poshtë afër lagunës, ishte ferra 30 vjet e paprerë. Domethënë 4 metra lartësi ferra të shikoje të hante gjarpëri. Edhe na u desh rreth për një muaj punë një punëtor që të presin dhe ta djegin. Dhe pastaj u bëra thirrje që të blejmë mullinjët. Edhe të gjithë besimtarë thanë, unë do blej 2 ullinj, njëri 5, aq sa fëmijë kishin, edhe e mbollëm 2000 metra katrorë ullinj, siç e shikoni. Pastaj hapëm gropat e piketuam bashkë me katekistin Mial Davidin dhe u bë një baçë shumë e bukur. Tani po mbjellin pemë të ndryshme që edhe besimtarët kur vinë kanë mundësi për shembull ja kjo ara që shikoni këtu juve, kur të bëhet ara, të vinin me kënaqësi, hani ara, kanë për besimtarët pemë të ndryshme. E kompletuam kishën brenda me tapete, me rrugica, me karrike. Bile dhe ikonastasi që ka kushtuar 7.000 euro, çdo gjë këtu është bërë me dhuratë, përveç kishës që falenderoj kryepiskopin dhe i uroj
im Zot Anastasit dhe ketë vitet e shumëta e të bekuara për këto mrekulli që ka bërë për kishën tonë. Po gjithë pjesa tjetër mobilimi është bërë nga besimtarët dhe vazhdojnë dhe kontribuojnë jo vetëm për këtë kishë, por edhe për Shën Athanasin që kemi filluar tani atje që bëjmë liturgji ynore. Atë Kostandi, unë nuk e dija se në Zvërnetës gjendet një kishë Shën Athanasit. Dhe tani kur folëm bashkë ju më thanë që kemi kishën Shën Athanasit po, këtu në Zvërnetës. Kisha Shën Athanasit ka qenë kishë e shumë e hershme rreth viteve 1800. Zgabojmë, por regjimi komunist atë e përdori magazina. Dhe me hyrjen e demokracisë, besimtarët e morën dhe tani do vazhdojmë punimet edhe do shikoni shumë shpejt ajo do jetë një kishë e kompletuar edhe e mobiluar me të gjitha gjërat, këto do janë kontribute të besimtarëve për ta rregulluar me dritare, me shtrimin, me tavanin, dhe me gjithë gjërat që asaj dojnë, do jetë një kishë me vërtet e kompletuar. Ne kemi besim që sepse ne dimë atë Kostandini kudo që ju shkoni për të shërbyer i transformoni gjërat. Në fakt këtu gjatë vizitës që bëm pak këtu në për fshat, ndërkohë që po ju prisnim, do të takuam disa prej banorëve këtu që jetojnë këtu dhe dëgjuam fjalët më të mira për juve, siç i dëgjojmë në qytetin e Vlorës, i dëgjojmë edhe këtu, por jo vetëm këtu, edhe në Nart. U bën kjo të ndjeni mirë atë Kostandini për këtë vlerësim që kanë edhe besimtarët, edhe banorët, qytetarët për ju? Po pa tjetër, unë ndjehem shumë i gëzuar, shumë i lumtur që sepse dohet të thoja që një prift kur shkon për të bërë një mesh liturgji ynore dhe nuk ka besimtar në kishë, është si i braktisur, them unë. Edhe unë këtë mungesë edhe këtu edhe në enorinë e Nartë që shërbejnë, besimtarët nuk mungojnë në kishë. Edhe me vërtet që njeriu që respekton, respektohet, mendoj unë. Edhe unë këtu me këta njerëz kaq shumë të mirë të krishterë shembull, ndjehem kaq mirë dhe i kam shumë miq, edhe i dua shumë sepse e para që besojnë Zotin, por edhe janë njerëz me në jetën e tyre shembull të krishterë të urtë, me tamam ashtu siç ishte dita e Shën Athanasit, një njeri i shenjtë dhe me virtute të krishtera, një njeri i shembull. Dhe këta janë me vërtet njerëz që e meritojnë të shërbesh në kishë, në familje, kudo. Atë Kostandini, ju tani keni në përgjegjësinë e Nartës, një zonë mjaft e njohur dhe kjo për të gjithë ortodoksët e Shqipërisë. Por një zonë mjaft e njohur për gjithë Shqipërinë në fakt. Si i përballoni atë Kostandin? Si ja dilni gjithë kësaj pune? Po edhe Narta është një kënaqësi. Narta edhe Zvërnetësi janë fshatra që e kanë ruajt besimin, nuk janë tremur asnjëherë nga regjimi komunist. As nuk kanë pyetur për të bërë festat, për të ruajtur kishat. Për shembull, do të thosha kisha Shën e Diela në Nartë është një çudi që shumë të zgjuar fshati. Kur ata e kthyen në lokal, ata çfarë bën? Të gjitha pikturat murale, tavanet e kishës, ata i mbulojnë me një tavan tjetër. Dhe për kaq vite njerëzit atje shkonin lokal, por mendonin se çdo gjë ishte shkatruar. Dhe kur demokracia hoi tavanin dytë dhe doli kisha prapë siç ishte, pa prishur asnjë gjë, as ajo dhima, të gjitha ato ambientet e brendshme të kishës. Edhe ata benin karnavalet. Karnavalet këta kujtonin se ishin diçka dhe i benin në një ditë fikse që ishte bërë Pashka, dhe kjo ishte që ata benin Pashkën. Benin Pashkën në këtë ditë, po ja kishin vend në emrin karnavalet, edhe duke bërë vezë dhe kuqe, duke festuar në përshpite tyre, festonin Pashkët pa u kuptuar. Ka rujtur gjuhën e tyre, gjuhën greqishtën e tyre e kanë ruajtur, nuk kanë pyetur për të ruajtur do zakonet, besimin, gjuhën, edhe janë të çuditshëm si njerëz me këto tradita kaq të bukura që kanë ruajtur, traditat e kishës dhe traditat e zonës. Atë Kostandini, unë dua të shohim pak edhe ambientin e brendshëm, na tregoni diçka dhe ndoshta edhe po patjetër, unë do të thoj edhe për Nartën. Narta ka shumë paraklise, të cilat ne një nga një tani po i mobilojmë që dhe me shojmë në ato. Për shembull, datën 7 janar neve e festojmë dy herë në vit Shën Johan Teologun, po e festojmë edhe për Shën, e kemi kthyer në panaire në këto ditë shenjta. Në Nartë përveç Shën e Dielës kemi Shën Janin, që e kemi vënë në funksion që me shojmë. Kemi Shën Dhimitrin, që besimtarët me kontributet e tyre kanë rregulluar këtë.
Paraklisti quaj janë kisha të vogla, por me shoj, brenda, me shoj, janë të përshtatshme. Kemi Shën Marin që e kemi kthyer dhe atë në një panajir në ditën e fjetjes së Shën Maris, edhe atje me shoj. Kemi për të rëzgjeruar akoma Shën Nikollën, Shën Vlasin, dhe unë tani kam filluar të kam përgatitur tabela për të vendosur në rrugë për të gjithë ata kalimtarët që të mësojnë që se sa shumë kisha janë në Nart, në Zvërnetës. Edhe tani kam mbaruar këto mesaldime, me të gjitha tani duhet i bëj ato klasifikimet në studio dhe që të orientohen. Edhe në këtë kishë i shikoni, ne kemi shumë turista që vinë tani. Më përpara njerëzit të orientoheshin vetëm për në manastir, po tani ata që shkojnë dhe në manastir do vinë edhe në kishën tonë, burimi jetë dënëstu. Edhe kjo neve na intereson shumë njerëzit të njohin kishat, të vinë, të falen në kishat tonë dhe të shikojnë se sa kontribute japin besimtarët dhe si i ruajnë dhe si i mirë mbajnë këto kishat. Edhe i falenderoj me vërtet të gjithë besimtarët që mendojnë, ashtu si për shtëpinë e tyre mendojnë edhe për kishën që të jetë kisha një vend i shenjtë, por edhe i kompletuar me të gjitha ato nevojat që ka kisha. Por është edhe puna juaj atë Kostandini që i nxit ata njerëz dhe i motivon. Pra më tregoi Xhapandeliu para pak çastes, më tregoi se si që ndronte gjithë kjo pjesa këtu me ferra dhe tha që mendova kur pash papun tha priftin që po punonte u çuditë dhe më kujtuan tha ato vitet e para atyre dhe pastaj pam që gjithë kjo gjë u transformua dhe gjitha këto do kalojmë për prodhimet e ty do kalojmë për kishën. Po janë pasuri kishë. Këtu neve e kemi marrë këtë edhe me certifikat pronësie këtu e kemi në shërgat pronësie edhe objektin edhe tokën janë të kishës. Lampi i kemi të kishës. Atëherë të futemi brenda të Kostandinit, të shikojmë pak edhe ikonostasin dhe gjërat e tjera që keni bërë këtu. Atë Kostandini, si kishën e Shën Theodorëve në Vlorë që vizituam, qoftë edhe kishën këtu, shikojmë që çdo gjë është në rregull, çdo gjë është e mirëmbajtur, edhe kushdo që hyn me të drejtë, siç më thatë që ku shkon të vizitoj manastirin, pse mos kthehet të vizitoj të ndezi këtu të bëj një lutje, ndezi një qeri me këtë kishë kaq të mrekullueshme të burimit të dhënës, që sërish ka lidhje me hyllincën e bekuar, me shënmërinë e bekuar. Atë Kostandin do të them, cilat janë projektet e sardhmes? E di që ju keni shumë punë ndërtuar, vazhdoni të punoni, keni gjithë ngarkesë tani, pra janë tre zona që mbulojnë, keni qytetin aq të rëndësishëm, keni Nartën, keni dhe Zvërnetësin. Po, është vërtet, kishën brenda pothuajse e kemi mobiluar me gjitha pajisjet që duhen, por punën më të madhe këtu e kemi tani jashtë, do të sistemojmë oborrin për ta shtruar dhe do të bëjmë një lulishtje shumë të madhe aty me stola jashtë që të ketë një kërë mundësi të gjithë, jo vetëm besimtarë, për gjitha ata që vinë mund të ulen edhe për të shprodhë për të parë një pamje panoramike të panoram të mrekullueshme luginës, të lagunës dhe të Vlorës, që shikojmë këtu dhe Vlorën edhe lagunën të gjithë. Dhe do kemi shumë shpejt edhe një lulishtje të bukur, do jetë jashtë oborrit dhe do ketë edhe një rrethim me avulli. Po përveç kësaj ne punën madhe kemi të Shën Athanasi, por kemi filluar një iniciativë, duam që tek varezat e fshatit të ndërtojmë një kishë. Edhe kemi filluar pak nga pak të grumbullojmë legët dhe mendojmë që ajo do jetë një kishë e përshtatshme edhe për të meshuar. Sepse fshati Zvërnetës ka dy lagje. Ka këtë lagje që jemi këtu, është një lagje e pranë manastirit, të cilët nuk kanë kishë dhe kur kemi shërbesat të varrimit, nuk kanë mundësi që t'i sjellin këtu, sepse gjithë fshati asnjëherë nuk e përcjellin të fjeturin pa e futur në kishë, pa e bërë shërbesën e varrimit në kishë. Siç është tradita ortodokse. Siç është tradita ortodokse, janë shumë të rregullt, edhe Zvërnetësi dhe Narta i ka ruajtur këto tradita, por mendoj atij që duhet që së shpejti të kemi filluar nga grumbullimi i të ardhurave. Dhe shpresojmë që të ndërtojmë dhe ati një kishë të kemi mundësi edhe për të bërë shërbesat e varrimit, për kujtimoret, edhe për të meshuar, edhe
Emrin e kishës e kemi caktuar Shëndafina, që do ta ketë emrin ajo kishë. Kështu do ta e kemi caktuar. Sepse një besimtare Dafina është iniciatora e parë që ka filluar të derdhë kontributet e saj dhe kështu vendosëm që ishte dëshirë e saj të ndërtoj një kishë me emrin Shëndafina. Dhe për Shën Athanasin që nevojitet atë Konstantinin dhe që mendoni të bëni për Shën Athanasin? Për Shën Athanasin shpresoj me besimtarët, dhe do kemi filluar dhe do vazhdojmë të grumbullojmë legët. E para duhet të fillojmë dritaret, i bëjmë formë harqesh, i bëjmë zgara e egurin nga jashtë. E dyta, mbas të mbarojmë dritaret, do e shtrimi me plaka i kishës. Pastaj do bëjmë tavanin, që pa tjetër që do bëjmë dhe i, besoj deri vitin tjetër du t'jenë barura këto, dhe pastaj do mendojmë të bëjmë dhe ikonastasin. Si shikoni këtu edhe ikonastasi, këtu është dhurat nga një besimtar nga Zvërneci, që është dhurur çdo gjë, këtu është dhurat. Dhe më thënë, kjo ka kushtuar 7.000 euro edhe është bërë dhurat i vetë nga një besimtar. Dhe unë mendoj që me këta njerës kaq të mirë që kemi ne, që e duan Zotin, e duan shtëpinë e Zotit, do bëjmë plot gjëra të mira për kishën. Dhe i falenderoj me vërtet që asnjëherë nuk të rriqen pa gur diçka. Po unë do e thënë lidhje me këte që besimtari kur shikon priftin që ato që besimtari i dhuron edhe i shikon që këto konkretizohen në kishë, atëhere dhe shkojnë aty ku i shikojnë që me dhurtet këto para që japin besimtarët vendos, vije në pun në kishë, atëhere asnjëherë besimtari nuk ndalojnë së duruari. Kur nuk e shikojnë që kur jep besimtari diçka dhe ti këte nuk e bërë asgjë për kishën, atëhere këtu duket puna e priftit. Jo se i dhuron priftit këto, po duket puna e priftit që ato të ardhura të besimtarve të vijen në funksion të kishës dhe për mirëmbajtjen, për rregullimin e kishës. Dhe unë mundohem që gjithmonë të jem transparent me besimtarët duke punuar me lista, edhe këtu dhe në Vlorë, punoj me lista. Pra i pari prifti duhet kontribuoj, të verë emrin atje i pari. Aq sa ka mundësi prifti dhe pas prifti të vinë të gjithë tjerët duke shkrytur emra dhe çdo gjë unë tani leva kishën në Vlorë. Kushtoj rreth 3 milion lekë të vjetra. Pra të dhe këto para ishin dhurata me arkë, dhe me listë që i dhurojnë tek sekretarë lëvëritare dhe lista ata si mas durimeve vendosët emrat atje. Pra besimtari, kur i shikon këto gjera që i konkretizojnë, atëhere, asnjëherë nuk mungojnë dëshira për të ndihmuar për kishën. Enoria juaj që ju përfaqësoni atë Konstantinin është një ndër enoritë model që kemi në kishën ortodokse të Shqipërisë. Edhe sigurisht kjo është edhe falë për pikës tuaj personale atë Konstantini edhe punën serioze që ju bëni në lidhje me besimtarët. Por të shumë më pyesin mua më thonë që si ka mundësi që atë Konstantini ndërmerë gjithë këto gjërë për ti bërësi ishte mundur? Baj mend kërpeshkove që thoshte nga zerua nuk shumohet asin gje. Nga njëshi shumohen edhe shumë fishohen. Ashtu si bëmë atë sot bekimin e 5 bukve në Shën Athanas, që Zoti i bekoi 5 buku e nga 5.000 bura, edhe çdo gjë shtohet dhe bekohet me bekimin e Zotit edhe me dëshirën e besimtarëve. Kështu që unë këto nuk tërhiqem nga këto gjëra, sepse e di që asnjëherë besimtarët nuk do na lënë vetëm për të mirën e kishës. Atë Konstantini, pra kemi këtu planin për të bërë listën, kemi në nartë për të regulluar të gjitha të kishëza dhe vogla, dhe gjithashtu dhe tabelat që do të orientojnë dhe gjithë besimtarët që duan të vizitojnë, tani diçka për Shën Theodorët, për kishën tuaj, kishën mëm të themi. Çfarë kemi në plane gjatë kësaj periudhe? Çfarë mendoni atë Konstantini për të investuar? Po, për Shën Theodorët, vitin e kaluar, kemi investuar mbi 7 milion lekë të vjetra, ku kemi bërë lyrin e kishës, bëmë izolimin e dyqanit, izolimin e kupolave, bëra një dhomë të re për fëmijët e katekizmit, pavarësisht se kemi ambient të plot, po krijojmë një ambient të jetë më i mbyllur me fëmijët e katekizmit që bëjmë. Dhe kemi bërë plot gjëra, lyrja e kishës, dhe kemi projekte tani.
Mendojmë që blerin e shandaneve, duhet që të gjithë shandanet i zbrita ata të vjetrit, duhet të kompletojmë me shandan të rinj kishën. Pas kësaj duhet të shpresojmë si vjetër të investojmë rreth 20 milion lek të reja për kishën, duke menduar për gërmulluar të ardhura për shtrimin e kishës brenda me plakat të reja dhe pasaj kemi oborin për të shtruar. Dhe gjërat të tjera të vogla që janë të padukshme, do të them, po këto janë dy gjërat kryesore, pastaj kemi portën për të bërë një portë të re. Po një nga një do të themi do të japim pamje tjetër kishës. Kemi grumbulluar lekë tani për të bëm kryqin 600 euro një kryq mbi kupol, kryq ndriçimi, dy kryqe që formojnë një kryq. Me biciklas, tani kemi kryqin e kambaneris, që na duhet shumë investime për te, sepse duhet një vind shumë i lartë për të montuar, për të matur dhe për të montuar kryqin atje, po leket i kemi grumulluar, i kanë dhuruar besimtarët eurot, dhe shpresojmë tani vetëm të fillojmë nga puna të vendoset edhe kryqi, që natën kisha të daloj nga simbolin ton të bekimit që kemi kryqin. Atë Kostandin, ne do të ndjekim hapasapi të gjithë ecurinë e këtyre zhvillimeve që do të ndodhin përgjatë këtyre kohrave që do të vinë. Miqtë Radio Ngjallja, meqense jemi këtu në fshatin Zvonec, ju bëjmë thirrje që t'i bashkoheni edhe nismës atë Kostandinit, i cili është bariu juaj dhe të nis sa më shpejt, sa më parë të nis restaurimi i kishës së Shën Athanasit dhe ju ftoj që të bëheni pjesë e kësaj ndihme që nevojitet për të arritur këtë gjë, për ta bërë të mundur. Por gjithashtu dhe kishën e re që do ndërtojë tek Vareza, por gjithashtu dhe ju mi që në ndishtin në Nartë ose në Vlorë, pra bashkoni pra në ati tuaj, bariu tuaj, me qëllim që të zbukurojmë kisha tona si që ato u ka hije dhe si që ne duhet që t'i nderojmë dhe t'i mirë mbajmë gjithmonë ato. Atë Kostandin, ne ju falenderojmë shumë. Edhe unë ju falenderoj shumë, edhe si që thamë Grigori, ishte e kënaqësi, edhe unë dohemi sërish pranë me të vërtetë të falenderoj për gjithë të punë që bën për kishën tonë, duke për lavdit perëndisë, atë Kostandin. Duke e pasqyruar gjithë punën e klerikëve edhe të besimtarve që punojnë dhe ndihmojnë dhe kontribuojnë për të mirën e kishës tonë, për ringritjen dhe mirëmbajtjen e kishave tona. Faleminderit. Faleminderit atë Kostandini. Miqtë Radio Ngjallje, ishim këtu në kishën Burimi e Dhënës nga fshati Zvëneci i qytetit të Vlorës. Mirë dëgjofshin emisionet e tjera.